Së kulqom është kandidatura e propozuar nga grupi parlamentar i Partisë Socialiste Perantar në Këshillin e Lartë të Drejtësisë. Ai pritet të zëvendësojë në Shatfanën mandatin të cilit ka përfunduar në muajin shtator. Ky i fundit i njohur si avokati i kryeministrit Berisha në disa çështje, u zgjodh pak më parë në krye të shkollës së magjistraturës. Burime brenda grupit të mbajtur në mesditë bëjnë me dije se janë mbledhur firmat e deputetëve socialist për këtë kandidaturë, për ta dorëzuar atë në kryesinë e kuvendit. Kjo do thotë se edhe demokratët kanë të drejtë të propozojnë kandidaturën e tyre për këtë vend vakant në KLD, megjithëse nuk dihet ende nëse do të bëhen pjesë e procesit. Ndërkohë pritet që Partia Demokratike të mos e pranojë këtë kandidaturë pasi e ka hedhur një herë poshtë të njëjtin emër në vitin 2010 për posin anëtar të gjykatës së lartë me 64 vota kundër. Ai vinte si kandidaturë e propozuar nga presidenti Bamir Topi. Megjithatë do të jetë komisioni i ligjeve ai që do të shqyrtojë kandidaturën që sipas rregullorit të kuvendit bëhen në seanca dëgjimore të hapura për mediat. Votimi në parlament për këto kandidatura bëhet me shumicë të thjeshtë, çka praktikisht janë vota që mazhoranca aktuale i ka për ta votuar. Sokol Çomo ka mbajtur detyrën e gjyqtarit në vitin 98 dhe më pas atë të zëvendës ministrit të drejtësisë gjatë qeverisë socialiste, rrethana të cilat zoti Çomo i shpjegoi para komisionit të ligjeve, duke mohuar ndikimet politike mbi profesionalizmin e tij si gjyqtar në vitin 2010.